dhe ndoshta edhe shikuesit janë shumë kurreshtar të kuptojnë sa e përket edhe rrugtimit, por edhe vendimit që morët për të tërheqë. Do ta shohë ashtu edhe si e nisa shkrimin tim, pra është një mision i përmbushur, unë besoj se gjithë ne bashkë me gjithë ju kemi bërë punë të mëdha, punë me vetmohim dhe kemi arritur suksese të cilat janë të prekshme, të matshme e të dukshme, se bëhet fjalë për media. Dhe kjo t'jep, domethënë, knaçsin më të madhe në këtë profesion. Kur sheh se përpjekjet që po i bën, po gjej në mirëkuptim të ekipit me të cilët unë, siç e dini, gjatë gjithë kohës jam drejtuar të zgjidhjeve si bashkëpunëtor, nuk i kam quajtur as punëtor, as kam dashur të imponohem në nivele pra